Kapitole, kur ma mirë s'ka qenë. Edhe pse nduket si shifre madhën, mendoj që është buxhet i fukarallëkët. Çka kanë me bo, që ta shpjegoj, do me thonë, një ushtarit Ministrisë Mbrojtjes, që po përmend Kryeministri Kurti, paga me koeficientin e ri për 110 euro i rritet për 28 euro. E ka pas 588 bruto, ta shekoj 660 euro, do me thonë. 28 euro kam ju rrit paga. Një infermieri nivel parsor i rritet për 30 euro, me koeficientin e ri për 110 euro. Një mjeku të përgjithshëm që puna i merë Gjermania, kanë me arrit pagën 37 euro. Dhe më thonë këtu asë rryma që u shrejtu se mbulon, s'po flasim për artikuj tjerë. Edhe një mësim dhënësi, shkollave fillore, 28 euro më shumë. Dhe më thonë, është e pa logjikshëm me mendu se, do më thonë, vitin 2024 mund është me majt punëtor në sektor publik me një koeficient prej 110 euro apo me 500 euro, 550 pag mesatare. Do më thonë, këtë koeficient... 710 po të të guroni paga mesatare, Ministri Financave. Jo, ne po flasë për shto njerë që marin. Okay. Do më thonë, nëse ishtin, ka për shambull, që presidentës kam ju rritë paga për 95 euro. Ma shumë se këtë të në kategorive. Krye Ministri të rrëtë 90 euro, sepse ka koeficientin shumë atë nalë. Qartë. Do më thonë, e kanë 18, 19, edhe nëse shumë zonë me ka 5 euro qa zdalin. Mirë, po nëse flasim për pagat më të ullëta, ka me qeni 28 euro rritje. Dhe Agjencia Statistikave muaj shtator thotë se ka rritjet inflacionit, 4.2%. Mos flasim se atin inflacion nuk shikohen, merët një mesatare, sepse artikujt elementar ka rritje 20-30%, do me thonë. Dhe kjo rritje pagave për 28 euro, është e pamjaftueshme dhe nuk i mbulon këto nevojat e përditshme. Nëse me këto rritjet pagave hin vitin 2024, kur po na hiqen vizat, besoj që mo nuk kanë me na hik vetëm ata që s'kan punë, po edhe ata që janë të punu në administratë shtetërore dhe kemi me me të keqë. Dhe kjo qeveri po kontribuan që drejtim, me njerës me lëshu punën, me ik prej vendit, me shku në Gjermanit gatshëm, mi që kuadrët gatshme, sepse koeficientin 110 euro shumë i ullët. Tash më ishdosh me mendu për një koeficient 130-140 euro. Po fletë për rritjen e investime e kapitale, po kërkun së po fletë për rritjen e pensioneve. Mos të arrojmë se kemi pensionit që i mori 100 euro dhe jonë rrëth 100.000. Dhe më thonë, që mundet me jetu me 100 euro pension? Shkoj viti dhe asë një cent ma shumë nuk ja ka ndo, kjo qeveri. Ka gjithë shtesa me miqu 100 milion euro në energji elektrike, që një pjesë të në i ka morë Martin Berishaj, po jo dhe për pensionistët. Dhe kjo është qasje e gabume. Ai buxhet do të kaloj edhe në për kuvend Kosovës, detyrimisht 31 dhjetori është zakonisht një farafoti i funit, kur duhet si mas procedurave me e dërgun kuvend. E kom qarë që se kini po kretë projekt buxhetin, po besoj kini për cilë preskonferencën sot, a ka diçka që mendoni që mund të ndërhyni, ose që si mas ju shprej asoj që po sot është problematike?